E me parazgjykimet e njerëzve në rrjetet sociale, për shembull, tash që tha Leta e ndalta rrjetet sociale. A merresh me komente, se cilët na ndodhin me shkruaj komente? Unë e thamë që shpritojnë, bre, që shpritojnë me ime shkru komente. A merën i thash pytje për dyjat, a merën i për shemëll kërë është në i komente, se nuk është pa tjetër me desh tonë. Normale, më shumë normale, më s'me dashtë krito, shumë normale. Mirë po, momenti që unë e shorë rive, nuk më pëlqenë pezom këtë rështë. Unë e kom e kalzu komentin që mu më kalonë që për shtypje, e mas me njerë për lypi për juve. E, që s'ki nevoj as me komentu pozitiv, as negativ. Shqyqyr që është, që thojmë për digitron, e ki digitroni mund është me ndru programin. Edhe rjetët sociale ka për cebre, ose pse ti mund për cilë në këtë rast. A mon me në komentë që të kalonë për shtypje ty për shamu. E ke fjallë negativa a pozitive? A e pozitive për negativa për të fjallë. Po. Êshtë interesant. Ama kam qenë shumë. Me një fotografi që e postova une, një fotografi që puni me mu pëlqejke shumë edhe vërtet që mora komente shumë të mira e një farë emisioni Gjerimit Viti 3. Edhe rrasisht e shof një koment që nuk e njifësha as kush është, as... Zakonisht janë me zero followers, kështë... Jo, nuk e këqyra zero followers, për ama nuk ishte... Së njëshe, okej, pa. Do me thonë profili, ishte po. Edhe më kishte e shkru, se unë kisha në atë fotografi vishëm pantolat likurës edhe një setër me dy ftyra bardhezi. Edhe më tha, më kishka e komentu plaka e zez me pantolat likurës. Edhe ta shë, o zëti, ma në qka i bona, ku shë kjo? Ka e nëzuna rrugën. Asë nuk ja kësha marë pantolat e likurës asoj. A të tuat e këpër? Jo, ato ishin të mija, thjesht, edhe nuk e di, asë nuk e një, asë nuk njef. Thjesht, nuk mund e njerëzit me para gjiku një person, këtë rast, asë rriven, asë mu, asë tu, asë kërkon botë, nëse nuk njifem e ndëmi viti. Unë jam e sigur që ajo, se ishte femën, jam e sigur që ajo femën, njëherë me najtë me mu ka me ndrur, do me thonë mendimin, për dhe ka me thonë sa bukur je duk. Ama tragedia me ma dhe është që vetë femënat komentojnë negativisht femënat, kështë që mas shumë ti që më vranë është plak. Më falj, plak. Plak e zezë. Një femën, pithot, një femënës tjetër, plak. E din është të merë. Po, edhe ma e bukra është që une e mora të një më interesoj kënë kush është, a e për një avjo, edhe po është fotografinë, e saj mirë, po nuk ja këtheva komentin se merë keqë. Une zakonisht nuk i këthej komentet negative, zakonisht, nëse më shkanë shumë nerva, veç e boj blok edhe delete. Po, edhe i lo komentet, se unë nuk jem dil me rezatu për gjithë, edhe është mësë normalë, mësë me të pëlqy ty ati ati, po për një arsiju unë jam në këtë pull. Po, jo pa iri. Jo pa iri. Edhe unë e postova një foto, duhet me ditë dalimin e fotografis edhe live-it. Njërin fotografi ta një jetën kam bo Photoshop, edhe për para, shumë vite ma heret kam bo Photoshop. Ta shki miliona mundësi për me bo Photoshop që është dënë të normal, mus me egzageru që ti mus me njo vetën, po bohën ajo, ajo është e pashmangshme, sidomos në këtë showbizin. Kështë që e ndrejë që onë një foto për me rakë. A të përcek e vetja. Pa, komentet mira vlojshin. Edhe merë një, o, so që fa shtrige. Së mujtë a faja këti. Thash, balojnë, pas ki shtriga të lezeqme. Dhe zhjë i basket mira shtrigat, edhe ha. Po asë njëherë nuk jom shty me komit e kështu. Ti është i kombo blok edhe dhe cit. Po është normali me të komentu edhe mire dhe keq, po jo me të ofendu dirin atë mas, sa din me të ofendu, sepse jeta eme nuk, puna eme nësë është publike, nuk ta jep ty mundësin që ti me vjell vnerë mbi punën edhe mbi mu. Kritikat po, është normali mi pranu, mirë po kisha pranu kritikat në muzikë. Apo si duke mund, unë jam vesh për qefin të emë. Po, zakonisht. Muzika që të kritikon, du të me morë vesh a që kritikon. Ska gojli, bra mera të verve që. Letë, dalë ja por në diaspor, për shamull, mas pari ti kur ke dalë në diaspor, si kangëtare. A thash mi e kangëtare? Mirë të, po. Shalë e monë menë, vjëllit të kërë shumë bretë. E monë menë, po, që shumë menë. Sepse, adi pse mboj menë? Se ka qenë hira por që mbim në Europianë. E, për mojshë menë. Viti 88.
qa për fëllej? Për Amerikë. Hera po në aeroplan, hera po në diaspor, aq larkë. Drejtë në Amerikë, dhe vonë që më po në Amerikë. Ka dalë në Evropë. Po, është... E që është ti drejtë në Amerikë, me herë. Hera po. Ka përshme drejtë në Amerikë, shtë se unesët. Kemi qenë me... Grupi PS, që kemi përfëmua që edhe kam nejë 6 mujë. Kemi kënu, kemi punu, edhe i raporti e sëpore. Sa pare i pa të fitu, atë kujtu? Nuk e di sa pare i pa të fitu. Po ka fitu, dhe me thonë 6 mujë det. Po, veq e di që kur jam marë në Kosovë jam këthy, e di që paret komplet ja këm tërzu babës. Edhe më tha, u kesh, bilenona rame, ti pash fiti ma vike, spidona i pare për veti për na i qejsë. Thash nuk muj, se më duke që e dinaj që më kom dollin pare për vete. E di që më ka thonë, prej se je lind, e je rrit, ku me di sa me shku jetë atje, e lave vetën. Nuk kom kujtohet saksisht, vi që di që kema punu... Kisha tëre pas ke lave vetën? Masa për qatër po. Do me thonë, ko kanë konë bagit dhe pare? Sigurisht, po në ko... Me lave vetën njëri? Sigurisht, sepse shumë të rral kanë qenë atër këngëtor që kanë shku, sidomos në Amerikë për me këndu, e për për mu. Kosovës, tek tuk që nga lejoj që ndo grupe me shku me përfumu. E shumë troll edhe ishte, dhe më thënë, ma ndryshe ishte atmosfera, gjona, se ta shkojmë për dit. Kjo është. Dhe dhe në konë ma të përmalu shumë për para. Se s'kanë mujtë ma arë, s'kanë qenë të leju ma arë. Kam shku, po kam shku si musafire, si vizitore, nuk kam qenë me muzikë. A po dhe me thënë, e qënë meta për shku në Amerikë. Për shka ma vla, kush pët nani? Pi balonit. A, të usë është në aeroplan. Jo, me pëse më të utë. Ja, pi aeroplanit. Jo. Destinacionit e gjata janë shumë atrahaqme, kështu që menoje. Janë shumë komode. E këshyrë një, dy, tre filma. Si të bëjmen që jemë 10.000 metra, si më ratën? Jo, në momentin që... Më bëhë dhe më hekët kështu si me dorë. Seriozisht e kam. Po da shka me shku me ty një. Se kam. Po da shka me shku një me ty. Nëse ka shku zoti, s'ki qka, po. Ryva ka pas punu dhe me benda, po? Po. Me hana bendi. Po. A është ma letë me punu me bend që është ke funksionu, është konë mas babi që ke bu muzikë? Po. Edhe i ka të mirat edhe mangësit e veta, se gjithmoni në grupë edhe duhet vendimit mi marë kolektivisht e shumë gjana, po si eksperienci për voj ka qeni ashtë zakonshme. Shumë e mirë. A kështë e thonë të shakonë edhe njerë? Në është asë eksperiencë e kësha kalu edhe një periud, po shumë aletë është me marë vendimit me punu solo. Kështu që edhe të ardhërat janë shumë atë mira solo. A ke menu në jepë përshamot që ke me konë këngëtare dasë? Jo, asë jere. Edhe kur ma kanë në ofru këtë mundësi... A bërë me nga kalzu qysh? Me nga kalzu, se jemë televizion, me nga tregu. A bërë me nga kalzu qysh? Unë pak tipë që rezikoj. Nuk i hivë shumë analizave. Thash nëse ju menoni që mui mi a dalë, po dhe me të vërtit nuk jom da asë njëherë mo prej dasë mësë parë. Me shumë a shumë knaci shkoj me një ahenqë familjarë se sa në koncert. Besa pri që jom bo nonë, i kom anullu këgja shumë këto neja, cidëmës në diasporë. Se është pak problem, me menagju edhe familjen edhe me qenë largë, kur i kifë mi të vegjër, kështu që jam fokusu një që më përqenë tek dasma.